إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله عليه وسلم إلى يوم الدين اللهم أرنا الحق حقًا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلًا وارزقنا اجتنابه تداشر تمي لزر جمت لي شمتن دروار ذتيت رسبكتوار Falënderimet dhe tër lavdit i takojnë vetëm Allahut Azza wa Jall. Vetëm Allahun e adhurojmë dhe vetëm prej tij ndihmë e falje kërkojmë, i lutemi dhe i përgjërohemi madhnisë tij, i përkushtohemi rrugëtimit ndaj rrugës tij, nuk largohemi me dije dhe me vedijen nga rruga e tij, aty ku lajthitemi, Allahu na kthjelloft mendjen, zemrat tona dhe shpirta tonë me iman dhe me islam i zbukuroft mënyrë që vepra tona t'i bojna vetëm për hirtë të ti. Për shëndetje dhe shumë selamet i adresoj për Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, për shokët e ti, për familjen e ti dhe për mbar ummetin e ti derin ditën e kiametit, dita e madhe lahtaris, ajo ditë kur të gjithë kemi me dalë para ti. Ajo është ditë ku nuk na kryen punë pasunia, nuk na kryen punë pushteti, nuk na kryen punë pozita, nuk na kryen punë fëmia, nuk na kryen punë vllaznilloku, po as shoqënia. Ajo është ditë që na kryen punë zemra jonë e pastër dhe shpirti jonë i lirë, mendjet tona të pastërta dhe mbi të gjitha ibadetet që i bojmi për hirë ti, subhanahu wa ta'ala. Të dashurit të mi, Abdullah ibn Abbas, radiallahu ta'ala anhu, ka qenë shok i pejgamberit alayhi salatu wassalam, për ka qenë edhe djali axhës ti. Ka qenë i ri dhe ka përcjell një porosi prej shumë porosive të mëdha, që ja ka përcjell umetit, i ka përcjell edhe disa rregulla që ka të bëj pikrisht me akidën besimin tonë në Allahun e madhnuar. Prej tyne ka përcjell hadithin i cili thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o djalosh, ruaje dhe memorizo, moj men, disa fjale kam jetë me t'i thonë, ruaj, memorizoj, mboj mend këto fjali, këto porosi që kam jetë ty me t'i thonë, ruaj, se njerëz kanë me të vetë, ruaj se ti ke qenë bashkaunik jam, e pësi i ri, e pësi shumë pak kënejt me mu, por ruaj e parë është, porosia e parë, ihfadhillah, ruaje Allahun, qysh me rujtë Allahun, ruaje fenë ti, kryo obligimet dajti, lërgohu dhe braktisi mkatët cilat lërgojnë për ju dhe sti, ruaj e sa të kish mundësi, fenë e ti, emanetin e ti, pasha zotin, dyjaja dhe akireti tuat kanë me kanë. Sa të jesh nullë të allot, ti e me Allahun. Aj që është me Allahun, edhe nëse botën nuk e ka kunder ti, dije se mjaftën Allahun kunder i tyle. Po pasha Allahun të kunder të në vlazni, nuk je me Allahun, me botën më bo, me kejt njëzë në tukë, e sa kanë fuqia ta, sa kanë pasunia ta, dije se me kërkanë si je, nëse si je me Allahun, nëse nuk je në rrugën Allahut, nëse nuk je si në basë porosive ti. Tha i dërguar i Allahut, alejhi salatu selam, wa ta'arraf ila Allahi fi rrahai, ja arif ke fi shiddeti. Dije Allahun kur je shlirë, kur je në komoditet, kur je në mirëqenje, kur je rahatë, Allahu, kom me të njofë ty, kom me të përgjigjë ty, kom me të aletësu ty, kur ti e në zërë, kur ti ki nevojtë madhe për ndim, kur në një moment parja së të krymë punë,
kur shoqënia në një moment nuk të kryjnë punë, kur pozita dhe pushteti që është me ty nuk të kryjnë punë, por është ai i cili është një, ai të kryjnë punë. Por për me të kryjnë punë, kur tash ti je në krizë, kur tash ti je në kaos, ti duhet me konë me në raport të mirë me Allahun, kur je konë qlirë, kur je konë komoditet, kur je konë të dashurit e mi në mirë qenje. Dhe thotë, wa alem, enë në lume, dhe dhije si kur kajtë bota, i stamat, u të bu, dhe dojnë shërë ty me të bo. Po, dhije o që në kom ty shërë, po dojnë me të bo. Dojnë me të mbyte, dojnë me të dëmtue, dojnë me të sakatue. Vëllohi, mosu të të se, së mullet me ndëmë kur gjë tjetër, pos asoj që ka shru zëti. Pasha Allahun, s'ka mundësi me të këti, asë një plan i aty në kundrite, përveç atë që ka shku Allah. Po dhe një të nku, dije, si këtë bota, këtë njëzërë, janë që po dojnë me të një mu, po dojnë me të aletësu, po dojnë me të mbështet, po dojnë me të gjindë. Dije se, aja që të kanë ofru është, aja që ka shku zëtë, në ryshe ja. Për këtë arsujë vlasni, kjo është hadithi madhë, që neve na jetë me kuptu se Allahu Azza wa Jalla këtë dynja nuk na ka detyru, nuk na ka detyru asë me i bo zotit i badet, por nuk na ka detyru asë me i bo mëkat. E shpesh njerës dojmë me bashkru zotit edhe na i shumë folë, ose me bashkru zotit edhe na kishëm gjinu, ose me bashkru zotit edhe na i shumë punuti. Për këtë arsujë djetarë kanë thonë, njeri u duhet me thonë Allahu Dhul Gjelal i takon falenderimi që më ka udhëzu. Por Allahu Azza wa Jalla njerësit nuk i ka detyru me udhëzu, e po i detyron me i bom kata ti. Ja, Allahu Azza wa Jalla e ka moment. Për këtë arsye, Allahu Azza wa Jalla e ka lënë të lirë me zgjedhje mes rrugës xhenetit dhe rrugës xhehenemit. Mi poja që ka ndodhë nuk ka posë në ryshe me mundësi me ndodhë përvec se atë që ka shku Allah. Shpesha njërë stojnë, mjeku ma pështoj finalë, ma pështoj babën, ma pështoj namën, ma pështoj e vlatin. Jaja, Allah është taj cili të ka pështu. Mjeku ka kry një punë që ka posë mundësi me kry. Edhe aty është doshtë me thonaj bismillah. Edhe aty është doshtë taj mu munu dhe mu, mi u mështet Allahut. Se vetëm një gabimi vogën me pas shkru zëti, pacientin fjallës kish mujt me pështu. Ose të kundrë tërë, u munu këtë mjek të botës e adhën filanin me pështu. Po zëti se ka shkru, s'ka pos jeta e s'ka pos rrezk me shpëtu. E këtë është përpjekja tyne. Për këtë arsujë besimtari, gjithë mund është rahat. Pse, nëse ndonë në një problem, i pështetet Allah, pse e disë e zëti ka shkru. Por nëse ndonë një mrekulli dhe ndonë një dhurat për i ti, subhanë u ta'ala, pra thot, elhamdulillah, zëti më kalit. Allah t'i ku më shtetë. Kjo është besimi në besimtarit, që do duaj në besimtarit vazhdimësi, Allah t'u ju falen dërë. Dhe kur një e për rrugës ti, mas më largu, se Allah asë në gjelë në vazni, kejt, na më ju këthi u lësti, dhe krejt na veç mësies dhe menejt, zëti që rakë se bojna, po dhe krejt në ufubila në shpinën, Allah t'u më jakë thy, nuk jetë zëti esirë për neve. Vëllojnë që ta njerës po dojnën jenë mirë të keqë, ja? Nuk me, nuk më jetë zëti keqë për shkak më gotëve të njerësve. Asë nuk bonët zëti që rakë, pëse kejtë njerës, Allahut ju kanë drejtu. Të mirë të keqë, na. Për këtë asë e vazhina du të më mënu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur i vdiqet i patë 7 fëmijë, 6 fëmijë me dorë dhe ti ka varrosë. Qëka tha që dhe qikës ti, Fatime sallallahu ta'ala anha. Fa oj Fatime, oj Fatime bia Muhammedit aleyhi salatu selam. Nuk kam thonë shtyrë tëken njëri me ta për që ty. Qik, kje qika e, qaj tha, për këtë ty jetë qka du shtë lëpë që ku jam, që ku ki popët. A për ta Allahu, mos prit që mujme të një mund t'i qka. Po kimi më një mund vetë, vetë pa kimi një mund. E një pjesë e madhe njërë se dojnë jasë e kam filonin, është hëqë, ose jam këj familës të gjëllarë, ose kam prindit haqilerë, gjithë nëmë e kam gjenu ta në tajte. E unë është për inxiler Amazonin, pritë se për të një mënë zëti. Ose unë ne kena një por të smit gota, atë të smit e gota kena po siqer, një qëkullidhe. Ja i kena po një qinë hopë me, pa i kanë bata për veti, se për ty i kanë po.
Je ka lojstik for, je ka nxinu, mujtë shajt, e ku ta tiju në fjallë, fjallë. Ti vetë, se Allah, ty ku me të vetë. Ty ku me të vetë. E se kjo i bjena ashtu, atër mëse, ata kanë homur të mësa. Ata kanë homur të mësa. Ata kanë pi, të mësë pi. Ata kanë jetu, të mësë jeta. Jo, nuk duhet kështë. Për këtë arsujë, se cilë njeri duhet me pojtë halë për vetë. Për këtë arsujë, ditën e kiametit, pe i gamë bërtë, matë më dojë, kanë me thonë me fësi, vetë e ime, si që të pohë me mu, nuk ti që të pohë me mu, ka me thonë Hazreti Nuhi, para ti ku me thonë Ademi Ali Serat, Hazreti Nuhi, Ibrahimi, Musa, Isa, kejtë me i gamë bërtë, kanë me thonë, unë nuk ti që të pohë për mu, lërgoni, lërgoni për i me. E na, Hazreti të doshu, kaqë sigur, sa Allah, dhullë gjelën, do të në cëmë se i kemi posë për në musliman, se boba në ka po kështu, se më një takoj filonit, se më në vipi filon familjes, këto të zëti nuk qojnë pesh, të zëti qojnë pesh ti, ti a i a i hakikoti që që ke posë boba, ti a i hakikoti që që ke posë prindrit e tu, ti a i i cilë është doshtë me konë që shka qenë para asët e tu, e kjo që në pesh të Allahu i madhnuar, lëzër të doshtë me një fjarë dhe vëshmeria, këtë, pejgamberi për 23 vjetë alejhi salatu selam u munu me u spjegu edhe popullit të vetë, po edhe momentit të vetë, se njeriu ka peshë të zoti sa ka dhe vëqmeri. Zoti na dënë, lasni sa na dojnë ato. Pasha Allahun e madhnu nëse na dojnë a me dirë, se a na dënë zoti njerëve, na një pyke vetit njerëve, a e dojnë a na zoti. E zoti nuk dënë fjallë, nuk dënë deklaratat fata, për dënë vepra, dënë punë, e nëse na dojnë a zotit, duhet me i kalcu me namaz, me zëqon, me ramazan, me haq, duke mos i posullun, këjshis, duke mos e rrit të bërën me sakat, duke mos e rrit anën me meqë, shtu kalzohet a e dojna zotin edhe a e në nërëve dhe ti. Zotin në mund soft, ati ju kemi drejtu dhe vetëm ati duhet me mbështet, gjithmon kena me pështu edhe gjithmon me ftyre me ndërë për kësoj dënjoj kena me dojnë. Inna hu ali u dhali ke u l'kader u alehi, kërkan e falin Allahut dhe kërkan e mdimin e ti që Allah t'ju uzej familjet e juja, që ufshen ata prind të juj, që ufshen ata fmi të juj, që ufshen të afer ma po të largë, se do t'u e mendi pak të qarve para zëtë pëse ata nuk i kemi këtu që Allah në kathirë të gjithë. Elhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in ila yawmi d-din thumma amma ba'd. Të dashur të mi, pra kështu ecë jeta kësaj bote, nuk ka të ndalur. Para 4 ditë kishim ditën e parë të festës së Kurban Bayramit. Muslimanët alhamdulillah pjesa më e madhe jenë mundu me i prej kurbanat të tyne, mundu me i kry ziaretet të tyne, edhe haqilirët atje haqin me të sëtë e përfundojnë me lejnë Allah, filojnë me u shpërndonë 4 anët e butët për nga kanë ardhë, edhe inshallah dhe haqilirët të tunë, du të vinë shënë shëratë, njëmën të Allah prej javës që njëmë, e lusë Allah më zërgjët që të vinë shënë shëratë, inshallah Allah zërgjët që t'i ruaj, inshallah Allah zërgjët i këthën këtu, pa gjunahe, pa mëkate, se atit ku kanë ardhë këtë të një prej nërëve të tyne, pa mëkate, ja Rabbil Alamin, sepse ajë që delë prej haqit, do të thot, haqit pranuar, Allah Azogjek ka përndu se që të mëkate do t'ja rëzëj, gjitha mëkate, Allah Azogjek do t'ja mbulej, dhe se vapët, Allah Azogjek do t'i pranej. Një lutëme, edhe ishala për lutëve të nasta nuk kemi kënd të privuar, dhe të njëtë në kërë lutëme që tashë lutje, pra të dashë të mi, t'jemi më të vëmendshëm, t'jemi më të logjikshëm, t'jemi më të lexueshëm, t'jemi më të devotshëm në rrugën e tij. Këto janë elementet dhe këto janë mekanizmat që do të mundën me shpëtu natës së varrit dhe ditës së kiametit kur para ditë të kemi me dalë. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka fil 'alamin Hamidun Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. فيالا يا الله تزيلنا بزعمة ناب شبير ناب موتيفاسيون ناب
de votre chemin, tout ce qui est le Coran, wala tahinu, wala tahzanu, wa antum al-a'launa in kuntum mu'minin. Mos e ndjeni vetëm të shqetësuar, të dobësuar, të ligështuar, por dini vetëm të lartë, in kuntum mu'minin, nëse jeni besimtarë. Allah na mëson të jemi besimtarë në fe të Allahut. Wa aqimu s-salata wa atu'u al-imamat, Allahu yarhamuk.